Në planifikime ishin nga viti 2021, mirë po 90% e projekt ligjeve që lidhen me mbrojtjen sociale të punëtorve nuk janë miratuar nga kjo legislatur. Kështu si pas Institutit të Kosovës për drejtësi, dëmtohen të drejtat e punëtorve në vend. Përveç mos ratifikimit të projekt ligjeve, IKD-ja kritikon specifikisht Ministrinë e Financave edhe për mungesën e Këshillit Ekonomiko-Social. Situatë e cilat ka shpërngën edhe dialogun social edhe IKD punëtorët pa një entitet juridik për të negociuar kushtet e punës. Gjatë diskutimit të raportit të IKD-s, mungesa e kontratave kolektive, dështimi për të siguruar dialog social dhe mbrojtje kolektive të punëtorëve, përfaqësuesit e sindikatave thanë se me mungesën e tyre Kosova s'ka demokraci të plot. Qeveria Kurti me qëllim ka një qasje te për të gabuar ndaj dialogu social edhe ka një qasje që i merë për masat edhe armisore ndaj sindikatave e veç mas kur ato i shesit fort. Mbrana një kohë shumë të shkurt i kemi bodi kun 5-10 komunikata veç një farforme dhe më thome i bo presion qeveris që të kemi dialog social edhe të kemi konstituim të Këshillit Ekonomiko-Social. Mirë po nëse Ministria e Financave nuk ndërmer hapa për funksionimin e Këshillit Ekonomik-Social, IKD-ja do të padis këtë ministri. Në rast se brenda një afati optimal prekse konferenci ku nuk do të shpohet konkursin nga Ministria e Financave për që të konstituohet të kompletuar Këshillit Ekonomik-Social, ne do të ushtrojmë fati. Ndërkohë, sindikatat kishin protestuar në majtë këti vite në ditën e punëtorve, ku kishin shprehur për qeverin 11 kërkesa, për të cilat nuk patin do njëherë diskutim mes dy palëve për realizimin e tyre.